mbi, po flasim për situatën që mbi zotron në Partinë Demokratike, kemi folur për ligjshmërinë dhe paligjshmërinë, kemi folur për atë se çfarë përfaqëson sot politikisht Sali Berisha dhe së fundi në minutat që kanë mbetur do të flasim për të ardhmen e Partisë Demokratike. Zoti Zheji, si mendoni se është ardhmja e saj? Unë e shoh me shumë shqetësim në këtë moment, duhet një super energji e madhe nga Lulzim Basha që të A i ka në intervjisën që patëm në pikat bëjit, disa e përmëndi rënimi, rënoja dhe Partisë Demokratike, do anë u bë fjalla kyqë. Sërgu ishte alinës edhe nga rënimi i Selis, por kjo pa diskutim që shtrijet edhe në bazë, shtrijet edhe kjo organizatat politike ku do në Shqipëri, ku ka demokratë përqarë, cilat janë gjysma me Saliuna, po më pak me Selu, po të gjithës e si kanë një dyzim shumë të dukshëm. Forca dhe përcaktu se e Lulzim Bashës do shive dhe kjo është një test tjetër, nëse do të arritë të mbëj një shumicë të ndjeshme, në mënyrë të tillë që dhe pakicën që mund të mbetet, teorikisht, doktorit, ta kuptoj që është jo logjike të ekzistoj, sepse do jetë një pjesë, një qarje, një pjesë e Partisë Demokratike që do punoj për të mos ardhur Partia Demokratike në pushtet. Më kupton? Pra, në qoftë se superioriteti i Partisë Demokratike të udhëqur nga Lulzim Basha bëhet me diferencë të tillë dominuese dhe të qartë, për mendim tim është nuk është akoma e qartë, ti themi gjëra si çan. Në momentin që bëhet e qartë, atëherë edhe pjesa tjetër thotë, "Gjithë thiki me shumicën unë, se aty është shansi i pushtetit." Para se sepse kjo është edhe qëllimi i politikës. Politika është interes, nuk është dashuri, nuk është fanatizëm. Vetëm organizatat fundamentaliste kanë misticizëm. Pra, ne nuk kemi, jemi një kohë moderne, ku partitë nuk janë tempuj mistik, janë tempuj interesa, janë institucione, që kanë një program, me cilën ti bashkon interesat e tua, dhe hynë në kontratë me ata që zgjedhë. Në që ata që ti zgjedhë nuk respektojnë kontratën, ti nuk i votonë ma ata, ti i shanë ata, ti mba që ndinë dhe e tyre, distancohështë e tira si këto. Pra them që në këtë fazë, Lulzim Basha duhet të atërgoj që jo vetëm kam pështetjen neto të faktorit nërkomtar, që e ka dukshëm, por dhe që di të fitojnë të teren atë shansë të madhë të jetës ti që është dhënë për të kryuar polin e vërtet të mirë fillë opozitar të aftë për të bërë rotacion politik. E kuptoj. Ju, zotë Ngjela, si mendoni, cila është ardhme Partisë Demokratike? Ardhme Partisë Demokratike vendos dje, për të shtunën. Basha në poshti kërëngritjen, nuk ka rëndësi se ku shëndimoj. Në poshti kërëngritjen. Pik. Kërëngritja i ka hamullë pik shumë për dësë. Turpë. Pastaj e diskrejton dhe këtë tjetëri këtë thotë kepaksore. Ta më thënë, këtë donë të armë nukleare këtë tregojë që ishte, ose donë të armë të nëzeta. Se qëfarë, po si kur ti kishin kapur ata, atje ku ishin, deputetet, mund të kishin vrarë. E dietimi atë se qëfarë plani kanë pasur. Këshu kam dohëdhur në këto vëndet i këti gjuar, vëndet që bëri Moska. Ju furt brënda dhe i bravë. Kjo është skema e... Edhe Kazakistan të një. Edhe Kazakistan, pra në këtë që zjetë më bëndë. Qërë, qërë. Këtë kishë plani Kazakistanit që këtu. Do të digjoni. Se mënyra se si kërkonin të ameni, nishtë e ishte Kazakistan. Pra do të dalin tëra. Këtë e nëzirë e timi. E timi nuk e kemi në ndorë. E ka prokuroria. Prokuroria nuk është një organ mistik. O, një organ konkret. Ka politikën penale, si që thash, nuk ka që të duhet fare. Ta një lindë problemi ku është Partia Demokratike, është në Kreshendo, pa tjetër. Se në poshti kërëngritjen. Në poshti kërëngritjen, dhe shpëtoj, ata ishen rezikjetet, gjithë aty, natyrisht. Dhe gjithë kur të thonë që ne ndërym, se ata ishen në rezikjetet, se kemi këto të dhëna që kanë bizeduar atje me njërë, nuk dim kë ka arestuar. Base ka arestuar killeri që do vinin të bënin vrasjet. Ate e tjetimi. Unë di se si kanë dodo në vëndet tjera. Unë shefi math, merë killeret, futen killeret atje, i vranë, pastaj killeret i futin në burkë, diskutohet e, pa ta u vranë. Pra, qështja që ndronë, jemi për bakë, sa shkeme nuk e tje, ka e timi. Unë di që kanë dodo në për, me këtë thadhe këtë Kazakistan, se dhe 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 dhe
Këto janë skemat e iliqit. Kështu i bën Stalini. Pra problemi vim këtu. Vim këtu. Këtu te pyetja jote, është në crescendo PD-ja dhe Basha është forcuar. Sepse po të donte Basha i tradhtonte. I tradhtonte aleat të dje, të shtunën. Dakor temi? I tradhtonte. Dilte, dorzoi. Në qartë. A, pra, pra, mos i merë një këto si gjëra të thjeshta. Dhe është i fuqishëm. Tani lindë problemi, basi bëhet i tillë, çfarë do bëj? E ka aftësinë që të krijoj polin e sakt, të djathtë, që ka qenë në krizë 30 vjet, nga agresioni Berisha, ai ka qenë pol në agresionin e Saliut, çfarë poli ka qenë? Çfarë poli ka qenë? Tani vim këtu, do ta bëj këtë apo do ta bëj këtë? Do ta presim. Po shenjat janë që po merr forcë. Edhe atje rezistoi mirë në datën nga datën 8. Dhe në qoftë se arrin në këto struktura të krijojë një pol real. Intelektiv me ekspert. Tjera. Natyrisht do t'i bëj shumë mirë vendet dhe do vinë pushtat. Tani, zoti Ngjela thot se zoti Basha, Partia Demokratike është në rritje. Dhe arsyeja pse është në rritje është sepse arriti të mposh një kryengritje. Pyetja është, a është kjo, a ishte kjo e vetmja kryengritje apo ju parashikoni të tjera të tilla? Okej. Okay. Atëherë mbata disa shënime ndërkohë që fliste zoti Ngjela, për të sistemuar pak mendimet sepse me që jemi në konkluzion. Po. Mos harojmë që përpara se sa të ndodhte protesta, apo u Spartak Brau, që ka patur funksione në Komisionin e Sigurisë, në mënyrë provokative, në mënyrë, nuk mund të them që është një aventurier Spartak Brau, hodhi një shashk, apo hodhi një provokacion, apo foli të një vesh publik, nuk e dim, se ku shkojë fjalë që tha, një person me inicialet E, A, do vritet, me datën 8. Pa. Pastaj doli prapë dhe tha që ishte një vis me 4 veta. Dekor? Pra, nuk preashtohet që o tjetë provokacion, o tjetë një informacion i rjedhur, që aji e ka marrë dhe e dogji. Pra, kur moment kër e bënë publike, nuk ndodhë më. Pra, ndoshta, ka që një ndim për atë sulmin që ose ka pas në njëri në mëndje shkrepje për të bërë në gjithë kejë, dhe në gjithë se skema ka dalë, mos e bëjë. Pa. Por ama, kjo vërteton atë që thotë zotin Ngjela, më thënë drejten, që